Në qoftë se na një Rusia, a kishe pranu me qenë ambasadorja e parë? Gati kanë me mqu atje. Po. So për ambasador, gjinën para me e shkojnë. Jo, po duhet dikush që din rusishtën. E mësojnë atje rusishtën, për pa ki ambasador që i qojnë, po... Po. I mësojnë atje, në ven. Arben, që e një propozim interesant shumë për ambasadore në Rusi? Ka opozita, mendoj ambasadorat është e kulturor. Ka opozita të ndryshme. Pa tjetër, që mendoj se duhet me mendu edhe këtë pjesën e jo, delegimit kulturës jashtë Kosovës në përmjet njerëzve kulturës. Sa janë larkëpëmës këta njerëzit tonë, unë zdi, që ditë nga kanë herë me ta, jo kanë herë shpesh. I kanë prish mardhanjet me, si kanë mardhanjet mirë me Rusia dhe naljen, e mbyllin katedrën e rusishtës. Një kulturë e gjanë, një popullë, 100 milionës që ka njeri që ka me mësu për i tjune, e mbyllin. Në shkollë, dhe sa kom qenë, një vjetë frengjisht, një vjetë rusisht, një vjetë anglisht, asë një qusë, di, se... Po rusishtën po? Rusishtën vetë e kom mandej me që kom vazhdu e kom studiu edhe e di rusishtën.